shohim se cili prej tyre do tjetë autor, pra janë tashmë dy futbolistë, Mesa duket, Tagimi Ibrahimi, ka goditur fuqishëm, tre këndësh, barazim, barazim, një gol i shkëlqyer pikërisht tani minutën e 88, një ekzekutim perfekt i kapitenit Fuksi, Tagimi Ibrahimi, ka goditur fuqishëm e të majtën, e topi është ndalur në rjetër, ka qenë